Ju përshëndes shikues e ekranit të Premium Channel. Jemi së bashku me ofertën e ditës në formatin në të cilin ju njiheni me resortet më në zëtë momentit dhe më pas shëndërohen këshu në destinacionin e pushimeve tuaja. Sot do të nisemi drejt Alanjas për të vizituar një nga qëndrat më interesante në fakt të gjithë rivjerës e Antaljes për shkak jo vetëm të jetës së bukur të natës, por gjithashtu edhe për qëndrën e qytetit e cila tërheq me mijëra dhe miliona vizitorë për shkak sepse kultura otomane prezantohet në formën më të bukur të mundshme. Është një zonë në të cilën ndodhen pa diskutim shumë resorte dhe sot kemi vendosur që të ndalemi tek një resort i cili i dedikohet tërsisht të rriturve. Bëhet fjalë për White City Beach, një resort i cili i përket kategorisë 16+, pra për të gjithë ata që duan qetësinë dhe relaksin nga zhurma apo adrenalina e tepërt që mund të kenë fëmijët, ky është vendi ideal. Është një resort mjaft kompakt, i vogël, ku do të keni mundësinë që të aksesoni të gjitha shërbimet që ofrohen në këtë resort në mënyrën më të thjeshtë të mundshme. Pra nuk do detyroheni që të ecni gjatë për të shkuar në zonën e restorantave apo në zonën e pishinave, por qoftë edhe në plazhin privat, për shkak sepse ky resort është i pozicionuar shumë pranë detit, ku pa diskutim do të keni mundësinë që të shijoni zonën e plazhit privat me të gjitha kushtet e nevojshme për një qëndrim sa më komod me shezlonet, por gjithashtu edhe me shërbimin në këtë zonë ku do të keni mundësinë që të konsumoni pijet tuaja të preferuara, por edhe ushqimet e vakteve të ndërmjetshme. Ndërsa pjesën tjetër të vakteve, pra mëngjesin, drekën dhe darkën, do të keni mundësinë që të konsumoni në restorantin kryesor ku pa diskutim shërbehet në konceptin bufet dhe do të keni mundësinë që të provoni dhe shijoni kuzhinën e famshme otomane, por gjithashtu do të ketë edhe një restorant tjetër i cili i përket kategorisë së menuve a la carte, ku do të shijoni kështu të gjitha ato shije që ju vinë në përmend, por nuk do të keni mundësinë që të gjeni kështu në restorantin kryesor. Mjafton që të rezervoni vetë orarin se kur dëshironi që të konsumoni vaktet tuaja në këtë restorant dhe pa diskutim që shefat e kuzhinës me pesë yje do ta përgatisin atë në formën më të shijshme, por njëkohësisht edhe më të bukur të mundshme. Pasi të keni shijuar kështu të gjithë kulinarinë otomane dhe besoj të keni marrë një shije mjaft të mirë nga kuzhina e këtij resorti, sigurisht që një shumëllojshmëri aktivitetesh ju presin që i takojnë jo vetëm zonës së plazhit privat, ku do të mund të shijoni një xhiro me varg, të bëni surf apo qoftë edhe të shijoni detin fantastik të Mesdheut dhe gjithë pamjen e mrekullueshme që ofron, por edhe në zonën e brendshme të resortit do të keni mundësinë që të gjeni plot dy pishina shumë të mëdha, ku do të keni mundësinë që jo vetëm të pushoni dhe të shlodheni dhe të merrni rrezet e diellit, por edhe të shijoni zonën e aquaparkut, e cila është mjaft interesante dhe do t'ju bëjë të ndiheni edhe një herë të vegjël. Nuk do të jeni me të vegjëlit pranë, por do të keni të gjithë energjinë e mirë që ata sjellin edhe pse nuk do të jeni atje. Një zonë tjetër mjaft e rëndësishme pa diskutimi takon qendrës së spa-s, një nga zonat më të rëndësishme, le të themi, dhe më të bukura në një resort ku jo vetëm do të relaksoheni maksimalisht, por do të keni mundësinë që edhe të trajtoheni nga stafi i profesionistëve që ndodhet atje dhe t'ju bëjë të përjetoni një eksperiencë njëjtë si në vendet e origjinës. Masazhet e teknikave të ndryshme, banjën e famshme turke, por gjithashtu edhe masazhe estetike dhe terapi estetike për fytyrën dhe për trupin për të gjitha zonjat dhe zonjushat do t'i gjeni në qendrën e spa-s dhe jam e sigurt që pasi të keni marrë të gjithë relaksin e domosdoshëm nga atje, do t'jeni gati për një mbrëmje edhe më fantastike. Për shkak sepse do të ketë muzikë live, do të ketë festa me DJ që do të zgjasin deri në orët e para të mëngjesit, për shkak sepse janë të gjithë të rinj dhe pa diskutim që festa duhet vazhdoi deri vonë. Pije pa limit, pa diskutim dhe koktejle të mira të përgatitura nga baristët më të mirë të zonës që do të jenë në dy bare të pozicionuar, një në ambientet e brendshme dhe një tjetër në ambientet e jashtme, ku jam e sigurt që pija nuk do të mungojë për asnjë çast dhe jo vetëm që do të jeni të hidratuar për gjatë ditës dhe për të sfiduar kështu temperaturat e nxehta të verës, por edhe të shijoni dhe të shoqëroni mbrëmjet me muzikë të mirë deri në orët e para të mëngjesit. Nëse harrova pjesën e akomodimit, është momenti ta kujtojmë tani për shkak sepse në godinën kryesore do të gjeni shumë dhoma të cilat janë të ndarë në kategori të ndryshme duke ju përshtatur çdo tipologji pushuesi. Në dhoma të cilat janë deluxe, por gjithashtu edhe në suite apo në dhoma individuale do të keni mundësinë që të akomodoheni maksimalisht mirë me të gjitha trajtimet që do t'ju vinë deri në dhomë me shërbimin 24 orë që White City Beach ofron në mënyrë që secili për ju të ndjehet i llastuar dhe të përjetoj eksperiencën më të bukur të pushimeve pikërisht në këtë resort. Ju ftoj të ndiqni insertin në vim për të marrë edhe më shumë informacion sa i takon White City Beach dhe më pas do të kthehemi në studio për t'ju bërë më dije detajet teknike të ofertës. Ju lutem, mos e merrni personale.
Fëmijët janë kurdoherë të mirë pritur, por nëse po mendoni për një shkëputje prej përditshmërisë apo jeni një çifti sapo martuar që doni të shijoni muajin e mjaltit, White City Beach fiton çmimin e parë. Kjo pasi hoteli është I dedikuar tërësisht për të rriturit, me një koncept të hollësishëm romantik dedikuar çifteve. Strategjia e hotelit është të përmirësojë përvojën e turistëve nga mbar bota në një përvojë edhe më magjike, duke vendosur në fokus të tyre qetësinë, romancën dhe argëtimin, për të cilat çdo kush prej nesh I ka nevojë në momente të caktuara. Mysafirët në White City Beach do të kenë mundësi të zgjedhin mes gjërave më të mira dhe komoditetit bujar. Atmosfera private dhe arkitektura përallore do të japë një tjetër shije pushimeve tuaja. Të gjitha dhomat kanë orendi bashkohore, dritare të mëdha që fusin dritën natyrale dhe fundja janë gjithçka çfarë mund të keni dashur për të shijuar në maksimum paketën tuaj të pushimeve. Ato janë moderne dhe të projektuara posaçërisht për të rriturit. Le të ndalemi tek pjesa më e mirë. White City Beach e përqafon dietën mesdhetare jo vetëm si një mënyrë kulinarie, por edhe si një mënyrë jetese. Përbërësit e freskët përcaktojnë qasjen e thjeshtë, por moderne në kuzhinë. Duke reflektuar besimin se ne jemi ajo që ham, kuzhina White City Beach synon të aktivizoj fizikisht, të tërheq shqisat dhe të ushqej shpirtin. Plazhi I qytetit bardh vendoset në vijën bregdetare në Alanya. Ai ofron një pamje egzotike mesdhetare për te detit, aty ku horizontet e bluz bëhen bashkë me të verdhën. Vetmi soditse në një shezlong apo shtëpis druri, hapësira këtu është një vend mikpritës ku stopon edhe kohën. Relaksohuni dhe rigjallëroni trupin e mendjen tuaj me bimë aromatike dhe esencë detare në White Sands Spa. Kënaqeni me një gamë të gjerë trajtimesh dhe terapish qetësuese, duke përfshirë masazhin në çift ose çdo gjë tjetër çlodhëse gjatë qëndrimit tuaj në hotel. Hamami I projektuar posaçërisht sjell përvojën tradicionale të banjës turke me mençurinë dhe butësinë e terapive moderne spa. Gjithashtu, White Sands Spa ofron aktivitete të personalizuara të mirëqenies dhe kohës lirë me ambientin e saj magjik. Kaloni mbrëmjet e bukura të ngrohta nën qiellin turk, shijoni shfaqjet nga trupe profesionistëve dhe festat tematike me miqt. Hoteli do të kujdeset për t'ju bërë sa më të lumtur. Alanya ofron një shumë llojshmëri opsionesh për ata që duan të kalojnë pushimet e tyre, gërshetuar me historinë e saj mira vjeçare, përzierjen mesdhetare dhe anadollake të kulturës dhe arkitekturës. Krahas brigjeve unike, qyteti kënaq ata që janë të interesuar për historinë dhe magjepsë adhuruesit e natyrës. Pikërisht White City Beach I vendosur në vijën bregdetare me një shërbim të pakufizuar dhe cilësor e bëjnë atë adresën më të rehatshme për të rriturit. Një plazh me rër, blu e pafundme mesdhetare dhe mundësi sportive emocionuese. The White City Beach ofron një atmosferë plot argëtim gjatë gjithë qëndrimit tuaj këtu. Bëhuni gati për një palë pushime që do të shënojnë kalendarin tuaj për 2022-shin. Jemi kthyer në studio pasi keni ndjekur insertin dhe besoj keni marrë të gjithë informacionin e nevojshëm sa I takon White City Beach dhe tani është momenti t'ju bëjmë dije se do të niseni me një charter nga Tirana drejt Antalyas, një fluturim që zgjat jo më shumë se 1 orë 20 minuta dhe më pas atje do t'ju mikpres stafi I Vastur Operator dhe do t'ju shoqëroj deri në Alanya, pikërisht tek White City Beach. Atje do të merrni të gjithë trajtimin maksimal nga stafi I këtij resorti në një paketë all inclusive e cila vjen në një çmim të reduktuar. Da nxitoni për shkak sepse oferta është vlefshme për rezervimet që kurojnë sot dhe nesër. Dhe tani më format e komunikimit se si mund ta bëni tuaj këtë ofertë ju I dini në numrin e telefonit 069 70 13 11 ose duke kontaktuar me çdo agjenci VAS member pasi tani më ata kanë vërtetuar që dinë të merren më së miri sa I takon shërbimit në sektorin e turizmit duke ju ofruar juve pushime të paharrueshme. Kështu kemi mbërritur në fund me ofertën për ditën e sotme. Sigurisht do të shihemi në episodin e radhës me një tjetër resort për të prezantuar. Deri atëherë, mirupafshim.